çdo vit kalon në mbrojtje të shumë çështjeve tjera, mbroju. Dhe deri dhe në kërcënime fizike, po themi, për territorin, për inkursion e Kosovës sot, është në kushtet që nuk merr dot kufome në një qytetari, pavarësisht se kush ishte Faton Hajrizi, është një qytetar në Serbi. Trupi të cilit nuk kthehet dot dinjitet shumë për shkak të këtyre kushteve. Po i lëm gjitha çështjet ana, në fundit ai ka një familje e cila pret dhe ka një shtet i cili duhet veproj. Pra ku është Kosova në raport me këto? Kosova në raport ku ka fuqinë për të negociuar me Bashkimin Evropian, me ULEX-in, me Sigurinë Ndërkombëtare, me institucione tjera që të realizojë dhe këto nevojat e qytetarëve. Ore në fund fundit qytetarët e Kosovës me gjithë shtetësinë që kanë, me gjithë luftën që kanë bërë për këtë shtet, sot kanë nevojë që të shërbehet. Dhe pra dhe nuk flasim për anti-amerikanizm, po flasim për shtetësi dhe koncept sovraniteti. Po, dhe ka një devijim të debatit, shpeshherë, Alba, që duke si kur gjithë shqetësimi është që të bëhet me fatin e kryeministrit, me fatin e presidentes, e kështu me radhë. Duhet kuptojmë një gjë, këtu në lojë është fati i Kosovës, dhe këta politikanë, qoftë Osmani, qoftë Kurti, mendoj unë, nuk e kanë luksin për të hyrë në një betejë të tillë, sepse zoni Osmani ka edhe dy vitet e tjera mandat, zoti Kurti ka luksin për të hyrë në zgjedhje, është një nga partitë më të forta, i mban kuotat e larta, nuk këtu ai vërtet mund të fitojë zgjedhjet. Me gjasë të rikonfirmohet në pushtet. Edhe 70% nuk është ndonjë surprizë që zoti Kurti të rikonfirmohet. Sigurisht, po fati i Kosovës nuk është i ndërvarur nga 4 vitet e mandatit. Po, çështja është këtu, a do vazhdojë të qëndrojë Kosova e izoluar? Ndërkombëtarët nuk i kemi zgjedhë ne, por në fund fundit janë aty si partner dhe ne kemi të drejtë të refuzojmë siç herë pas here kemi bërë. Të zgjedhin partner të tjerë, siç disa herë bëjnë, ose duhet të bëjmë marrëveshje me ta dhe duhet të jemi serioz. Unë mendoj që, dhe ky është një debat shumë i madh, nuk duhet ta zgjasim, unë mendoj që Kosova ka humbur shumë kohë dhe në këto debatet e brendshme politike, në këto cicmicet edhe këto adresimet me tekste këngësh që kanë filluar tani ta banalizojnë atyre, mua më vjen keq domethënë kur shoh se çfarë sfidash ka Kosova, çfarë luftë bën Serbia. Dhe ku janë liderët e Kosovës në një betejë fortunë në gotë, themi edhe në këtë verë, domethënë. Në fakt për keqardhje, por edhe për sensibilizim do ta kthejmë në temë diskutimin në momentet në vim. Në fakt e diskutuam dhe paraprakisht që ministri i jashtëm Zonja Gërvalla ka shërbyer me listën Guxo, ajo që u themelua nga presidenti aktual Elvis Osmani. Dhe në fakt ajo ka zënë pikërisht vendin e Zonjës Osmani duke e drejtuar televizje. Zonja Osmani e braktis televizion Guxo në prill të vitit 2021. Vendin e saj si trashëgimtare e zuri ministri i jashtëm Gërvalla. Por sot duket se janë në pozicione krejt të kundërta dhe ndoshta gati armisore për shkak të këtij situacioni dhe klimat të tensionuar. Njëra duket e sponsorizuar për treguar nga kryeministri i vendit, dhe tjetra në vetëmbrojtje dhe ndoshta për të ushqyer ambicitet e saj. E ndjekim këtë video dhe rikthehemi për ta diskutuar bashkë. Presidenti Osmani shfrytëzoi mundësinë që t'i përgjigjet edhe ministres së jashtme Donika Gërvallës, që të martën brëma gjatë një koncerti në sheshin e Prishtinës. Bëri deklarata interesante. Gërvalla e quajti kryeministrin Kurti superstar, ndërsa për këngën e Dafina Zeqirit, Lafe Lafe, që për fabul ka një ndarje të pashmangshme me dy personave që duen, tha se ishte për presidentin Osmani. Pasi kënduam Dafina në këndoj këngën e presidentes Lafe Lafe. Në që se dëni pak me këngë Dafinës me vazhdu, e ka një tret ashtë para një muje. Me kast, mjeshtëri mashtrimeve, me kast për sërit si gabimeve, ka dhe ka në tjera Dafina. Osmani deklaroi se ka dallime si me kryeministrin Kurti, ashtu edhe me ministren Gërvalla, duke shtuar se është i mundur angazhimi për mbrojtjen e sovranitetit dhe integritetit territorial të Kosovës dhe koordinimit me aleatët. Të gjitha këto mund të bëhen duke u respektuar kushtetuta dhe njëkohësisht duke u respektuar kontributi i aleatëve tonë të sigurisë. Njëra nuk ka nevojë ta përjashtoj tjetrën. Pra si presidente ka mbajtë këtë qëndrim dhe kjo nuk është lafe, por është një realitet të cilin nuk mund ta kontestoj askush. Duat më riktheni në komunikim zotin Shkodra, i cili besojnë ka dëgjuar dhe këtë video të përgatitur nga ne. Zotin Shkodra, si është e mundur dhe është e shpjegueshme që krerët kryesor të shtetit, drejtuesja e dikasterit ndoshta më të rëndësishëm të shtetit, e njëkohësisht dhe presidenti Osmani, të bëhen fansë të Dafina Zeqirit dhe kështu të komunikojnë politikisht? Është e çuditshme se si ka rënë niveli i debatit kaq ulët. Me faktin domethënë se
debatojnë distancë, ma dje edhe me këtë lloj fraza. Unë pajtohëm pjesërisht me ambasadorin që Kosova do të të përballet me shumë sfida, ndërsa leadershipi mirët me gjana krisisht periferike. Mendoj që presidentja tashmë është në një situatë si që po e shpërfaqet të padurueshmërisë për eksponentë të qeverisë, veçanërisht për kryeministrin Kurti, po edhe zëvendës kryeministrin dhe ministrin e jashtme. Unë pajtohem që ministri i jashtme nuk ka dhënë fare punë cilësore në dikasterin e ministrisë së jashtme. Po, a mundet që shefja e diplomacisë së Kosovës të këndoj lafe, lafe para publikut dhe t'i adresoj presidentes? Po, unë për vete nuk muaj në e farë teze serioze që kanë dzerë ministra jashme e Kosovës që nga kua kure ka marë mandatin. Për mund pritit nuk kanë qenë shumë të mdoja nga aja, po pse vjen deri në këtë nivel edhe njëra dhe tjetra, unë për vete s'ko mujtë me besu. Sot i Shkodra, a është e gjitha kjo thjesht dhe vetëm një avokati e Albin Kurtit? Jo, aja bani do të tëtë distancimin, divorcin me zënë Osmanin në një vend publik mu në sheshën e Prishtines, ku kështë qindra mira mërgjimtar, që kështën arë për të kalu përshime dhe që është një event e organizuar nga Ministria Jashme. E njëjtë e bërë të qarë që jënë dorë rrugë dhe tash marë rrugë të në vetme apo me Zotin Kurtin në skenën politike. Unë befasova se si presidentja Osmani ju përgjesh me të njëjtën mëne dhe e leje vetën që të binë atë nivel, për shkak se zonja Gërvala nuk ka fa relevance politike dhe po tisha në vendin e zonës Osmanin nuk do ta përfilin dhe do me thonën për që përgjish. Mendoj që e faktorizoj ma shumë se sa që ka pesh në skenën politike zonja Gërvala.